Shkues ndëruar, mirë mbrëma, po fillojmë bashkë edicionin e lajmeve të orës 23 këtu në televizionin publik. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do t'i mbledh liderët e shteteve të Ballkanit perëndimor në një drek pune në Bruksel më 19 shtator, ku do të diskutohen pagesat e para nga plani rritjes për rajonin. Bëhet fjalë për pakon më të madhe financiare prej 6 miliard eurove që Bashkimi Evropian i ka ndarë ndonjëherë për shtetet e Ballkanit perëndimor. Por, Kosova e Serbia kanë edhe një kusht shtesë për të përfituar nga pakoja financiare që ka të bëjë me qasjen konstruktive të palëve në procesin e dialogut në Bruxelles. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka ftuar për këtë enjte më 19 shtator liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor për një drek pune, ku do diskutohen pagesat e para nga plani i rritjes për rajonin. Bëhet fjalë për pakon më të madhe financiare që Bashkimi Evropian ka ndarë ndonjëherë për shtetet e Ballkanit Perëndimor. Pakoja në shumë prej 6 miliard eurosh ka për qëllim dyfishimin e ekonomive të vendeve të rajonit brenda një dekade. Këstet e para duhet të paguhen gjatë vjeshtës, ndërsa shtetet kishin për obligim të dorëzojnë në Bruksel agendën e reformave si para kusht për marjen e mjeteve financiare. Pikrisht për mbajtja e këtyre agendave do jetë temë bosht e diskutimeve që von der Leyen do i zhvilloj me liderët e rajonit. Kosova në këtë rafsh ishte shteti i parë që ja ka dorëzuar Komisionit Evropian dokumenti në fjalë. Vetëm Bosnia e Hercegovina nuk e ka dorëzuar agendën dhe në këtë mënyre ka përjashtuar veten nga pranimi pjesës së parë të mjeteve financiare. Përpos reformave të domosdoshme që janë të përbashkëta për të gjitha 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, Kosova dhe Serbia kanë edhe një kusht shtesë për të përfituar nga pakoja financiare e që ka të bëjë me qasjen konstruktive të palëve në procesin e dialogut. Sipas kalendarit të përcaktuar, kjo drek pune duhet të zhvillohet para një raundi të ri të dialogut mes Kosovës e Serbisë në nivel kryenegociatorësh. Ky takim ishte planifikuar të mbahet më 17 shtator, 2 ditë para ardhjes së liderëve. Besnik Bislimi nga Prishtina, si dhe Petar Petković nga Beogradi, kanë konfirmuar tashmë ardhje në Bruksel për të martën. Mirë po mbajtja e takimit të përbashkët të kryenegociatorëve mbetet e pasigurt, me që palët nuk u pajtuan për agendën e diskutimeve. Pra si që tha dhe në kronika që sa po ndoqën të martën, Besnik Bislimi nga Prishtina dhe Petar Petković nga Beogradi do të shkojnë në Bruksel me ftesë të ndërmjetësuesit evropian, vetë se mbajtja e takimit të përbashkët të krye negociatorve, mbetet e pasigurt me që palet nuk janë pajtuar për agendën e diskutimeve. Për më tepër, vetëm pak ditë para këtij takimi të paralajmëruar, Serbia nxori 6 kërkesa për bashkësinë ndërkombëtare që lidhen me Kosovën dhe pretendimet e tyre për mbrojtjen e serbëve. Këto kërkesa që djej ka miratuar qeveria Serbisë sipas ministrit Nemanja Stafarović, do të nisin të zbatohen në fillim të nëntorit, disa në dhjetor, ndërsa disa të tjera më 1 janar. Ai po ashtu ka theksuar se në pikat e veçanta shumë afër kufirit të Serbisë me Kosovën do të vendosen zyra mobile që sipas tij do të merren me çështje administrative. Presidenti i vendit Vjosa Osmani ka shkruar në platformën X për rëndësinë e demokracisë në ditën ndërkombëtare të demokracisë. Ajo e ka ndarë një pjesë të fjalimit të saj që e mbajti në maj teksa merrte pjesë në samitin e demokracisë në Kopenhagë. Demokracia është aq e fortë sa është vullneti i njerëzve për të përçafuar atë, aq e qëndrueshme sa është vendosmëria jonë për ta mbrojtur atë dhe aq e fuqishme sa është rezistenca jonë kundër fuqive që duan ta minojnë atë. Aleancat e forta kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë jetike për mbrojtjen e demokracisë në mbar botën, ka thënë Osmani. Edhe kryeministri Albin Kurti ka shkruar në platformën X se ndihet krenar që drejton shtetin më demokratik në rajon. Ai ka thënë se bota ka arritur në nivel të lartë demokratizimi, por shtoi se ka akoma punë, duke theksuar kërcënimin që vjen nga autoritarizmi. Ja, Belar Tahiri nga Partia Demokratike e Kosovës ka shkruar për ditën e demokracisë duke theksuar se në një vend demokratik rol thelbësor ka e drejta e qytetarëve për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Në vendin ton tashmë kanë mbetur më pak se 5 muaj kur do të zgjedhim qeverisjen për 4 vitet e ardhshme. Le të angazhohemi të gjithë gra e burra, të rinë e të reja, që përmes këtyre zgjedhjeve, vendit t'i mundësojmë një qeverisje që do të mbrojë e promovojë vlerat e demokracisë dhe e cila do të udhëhiqet nga Bedri Hamza. Cenimi vlerave demokratike të mishëruara në sistemin ton kushtetues nuk do të përsëritet në qeverisjen e kryeministrit në ardhje, Bedri Hamza ka theksuar Tahiri.
Lëvizja vetëvendosje ka mbajtur mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Organizatës Gratë për Vetëvendosje. Aty lideri i partisë Albin Kurti, një herë kryeministër, ka theksuar se çdo diskriminim ndaj grave duhet të luftohet. Për herë të parë kemi prezantuar shtesat për 410.000 fëmijë dhe për 60.000 lehona. Për herë të parë ka kaq shumë vajza dhe gra të punësuara. Ne jemi votuar nga gratë për shkak se përfaqësojmë këtë bindje. Gratë nuk duhet të diskutojnë vetëm në çështje gjinore, por edhe politike, ekonomike, në çdo temë të përfshihen edhe gratë. Nuk kemi pasur asnjëherë më shumë kohë për të përgatitur për zgjedhje se sa tani. Nuk kemi pasur përkraje se sa tani. Mund të krenohemi për përparime që ka bërë Kosova, ka thënë Kurti. E degën e lidhjes demokratike të Kosovës në Ravec e ka vizituar sot antarja e kryesisë deputeti Avdullauti, ku ka theksuar se janë të vendosur e të përgatitur për të arritur tek secila familje për të kërkuar besimin për qeverisjen e ardhshme të Republikës së Kosovës. Në kryesinë e degës së LDK-s biseduan për aktivitetet në muajt në vijim në përgatitje për procesin zgjedhor. Është forcuar besimi në vlerat politike e tradicionale të LDK-s në veçanti për shkak të qeverisjes aktuale pa asnjë rezultat, e cila ka izoluar vendin, ka penguar zhvillimin ekonomik dhe ka bllokuar integrimin euroatlantik të Kosovës, ka shkruar Hoti. E kreu i AK-s Ramush Haradina i ka kujtuar betejën e Kaçanollit në 26 vjetorin e saj. Krismat e armëve nga zona operative e Lapit ishin një sinjal i keq për armikun. Në betejën e Kaçanollit ata kuptuan se frymja mbjell nga Zahiri, Hakifi e Iliri jo vetëm që nuk ishte shuar, por do të bëhej gjithashtu shkatrimtare për planet e tyre djallëzore. Sot ne porulemi me respekt para dëshmorëve që dhanë jetën. Kujtimi për ta na bën më të fortë dhe më të vendosur për të rikthyer shpresën për qytetarët tan, ka shkruar Haradinaj. Ju sillim tani lajmet e fundit pas vërhimeve vdekje prurse që kanë përfshirë disa shtetet e Evropës. Në Rumani është raportuar për 5 të vdekur nga vërhime, ndërsa Polonia e Austria kanë raportuar për nga 1 të vdekur nga vërhimet. Edhe Republika Çeke po përballet me vërhime, teksa në këtë shtet janë raportuar disa të zhdukur. Mira persona në Evropën qendrore janë evakuuar si pasojë rreshjeve të shiut, teksa parashikimet flasin për ditë të tjera me rreshje të mëdha të shiut. Evropa qendrore dhe lindore po përballet me përmbytje të rënda përderisa stuhia Boris ka përhapur kaos në disa vende. Situata është shpallur alarmante me humbje njerëzish dhe dëmet e konsiderueshme të cilat kanë përfshirë të gjithë rajonin. Në Austri një zjarr fikës humbi jetën gjatë një operacioni shpëtimi, ndërsa edhe në Poloni dhe Rumani raportohet për viktima. Në provincën përreth Vienës, autoritetet kanë shpallur zonën si katastrofë, duke përshkruar situatën si të paprecedent. Në Republikën Çeke, disa persona rezultojnë të zhdukur. Deri tani, 10 mijëra njerëz janë pa energji elektrike dhe shumë të tjerë janë evakuar në zona më të sigurta. Ndërkohë, kryeministri Polonis Donald Tusk ka kërkuar përgatitjen e fondeve emergjente dhe ka urdhëruar dërgimin e forcave shtesë në zonat më të rrezikuara. Në qytetin Nysa të Polonis rrugët kryesore janë përmbytur plotësisht me nivelin e ujit që ka arritur mbi dritare. Edhe autoritetet çeke kanë bërë thirrje që banorët të evakuohen menjëherë për të shmangur rrezikun e përmbytjeve edhe më të mëdha. Operacionet e shpëtimit po vazhdojnë me ndihmën e helikopterve. E kjo situatë konsiderohet si një nga përmbytjet më të rënda që nga viti 1997, kur përmbytjet në Poloni dhe Republikën Çeke morën më shumë se 100 jetë njerëzish. Pasi një pjesë e madhe e Evropës po përballet me vërhime vdekje prurse, Kosova i ka ofruar ndihmë Çekisë. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci përmes një letre drejtuar homologës çeke i ka shprehur gatishmërinë për t'u ofruar ndihmë autoriteteve çeke përmes kapaciteteve të kërkim shpëtimit apo formave të tjera të mbështetjes humanitare. Gjersa mendimet tona janë në të gjithë të prekurit, uroj që kjo krizë të kalojë sa më parë me sa më pak dëme. Ne qëndrojmë me Republikën Çeke në këtë kohë të rëndë për të dhe shpresojmë për të kalim të kësaj gjendje të rëndë dhe kthim sa më të shpejt në normalitet, ka theksuar ministri Maqedonci. Kampania Donald Trump njoftoi të dilin se ish presidenti Donald Trump është i sigurt pas disa të shtënash në afërsi të tij.
Presidenti Trump është i sigurt pas të shtënave në afërsi të tij. Nuk ka detaje të tjera në këtë moment, tha zëdhënësi i kampanjes së Trump në një deklaratë që nuk ofroi informacion shtesë. Ish presidenti ishte duke luajtur golf në Trump International Golf Club në West Palm Beach. Sipas një burimi të njohur, fush golfi u mbyll më njëherë. Shërbimi sekret njoftoi në platformën Nix se po punon me zyren e sherifit të qarkut për të hetuar një incident mbrojtës që përfshin Trumpin. Shërbimi sekret tha se incidenti ndodhi pak para orës 2 pasdite. 28 persona janë plagosur nga një sulm rus në Kharkiv, ndërkohë Ukraina ka rrëzuar dron dhe po përballet me ndihmën ushtarake të Koresë së Veriut për Rusinë, gjë që ka detyruar ato të kërkojnë ndihmë edhe nga aleatët. Në një sulm me bombë, Rusia ka goditur një ndërtesë shumëkatëshe në qytetin Kharkiv të Ukrainës, duke plagosur të paktën 28 persona, përfshirë 3 fëmijë. Ndërkohë forcat ajrore ukrainase raportojnë se kanë rrëzuar 10 nga 14 dronet dhe një nga 3 raketat e lëshuara nga Rusia, ndërsa pjesa tjetër e tyre ka goditur periferitë e Odesës duke shkaktuar 2 viktima. Në sulmet e tjera në jug, juglindje dhe lindjet e Ukrainës, bombardimet ruse kanë vrarë të paktën 5 persona. Këto sulme të një pasnjëshme po ngjallin tensione në rajon, ndërkohë që qeverit perëndimore po vazhdojnë të përballen me kërcënimet e Moskës. Lidhur me armatimin e Ukrainës dhe lejimin e përdorimit të armëve me rrezë të gjata brenda territorit rus. Kjo ka sjell paralajmërime të ashpra edhe nga i pari i Rusisë, Putin. Zyrtarët ukrainas në anën tjetër kanë ngritur shqetësime për ndihmën ushtarake të Koresë së Veriut ndaj Moskës zyrtare, duke cilësuar këtë si një sfidë serioze në fushën e betejës. Dërgesat e municioneve dhe bombave të drejtuara po e ndihmojnë Rusinë në ofenzivën e saj kundër Ukrainës. Nga zhvillimet e tjera, Polonia ka propozuar që të ndërpriten përfitimet e mirëqenjes për burrat ukrainas, të cilët janë të aftë për shërbim ushtarak. Mirë po, gjendën në Evropë. Kësisoj për t'i inkurajuar ata të kthehen dhe të luftojnë në Ukrainë për mbrojtjen kombëtare të vendit të tyre. Shikues të nderuar, me këtë material të përgatitur nga redaksia lajmeve ndërkombëtare rreth vërshimeve dhe pasojve që po ndodhin në vendet rajonit të Evropës si dhe zhvillimet në Ukrainë, po përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Në emër të ekipit realizues, ne ju falenderojmë për vëmendje, ju vazhdoni të qëndroni tutje me programet në vazhdim të televizionit publik të Kosovës. Natën e mirë.